Kandidati lidhjes demokratike të Kosovës për të parën e komunës e Prizrenit, Tatim Bajaku, sot ka takuar disa banor të disa lagjeve të Prizrenit, ku me këtë rast lidhur me këto takime dhe përvazhdimet e tjera në takime me qytetarët e Prizrenit, tha se unë sot i vizitova disa nga dyqanet e Prizrenit dhe nga ta mora edhe disa zotime se do të jem afër tyre dhe për nevojat e tyre do të jem në dispozicionin për të bashkëpunuar në të ardhmen dhe të bëjni kontratë me qytetarin nëse unë do të jem kryetari i komunës Prizrenit, ka thënë Bajaku. Qëllimi i vizitës time sot bashkë me disa antarë për këshilltarë të kuvendit të komunës, bashkëpunëtorët mi dhe disa të ri, ishte të vizitojmë dyqanet e pavarura dhe qylhanin e njoftur të Prizrenit, njihemi me kushtet, problemet e tyre dhe njëkohësisht t'ju japim zotimin tonë se do të kenë përkrahjen tonë në qoftë se do të fitojmë besimin e qytetarëve dhe të zgjidhin problemet e tyre si pas ligjeve, por gjithmonë në favor të dyqaneve tregtare dhe zejtareve të pavarur të këtij regioni. Po kështu kandidati Bajaku në debat me të rinjët e tha se ka vizituar bizneset, prodhuesit dhe tregtarët, se cila kategori ballafaqohet me sfida dhe probleme vështërsi të natyrave të ndryshme. Prizreni ka nevojë për një qeverisje që ka zgjidhje dhe për problemet e krijuara nga qeverisja e keqe e këtij pushteti. Unë ju premtoj angazhim, bashkëpunim, transparencë, qeverisje me qytetarët dhe për qytetarët. Me 22 tetor do të instalojmë qeverisjen me duart e pastra dhe do t'i dhurojmë Prizrenit shërimin e dytë, është shprehur Bajaku.